dhe shikues, për shëndetje do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Tv, pa humbur kohën njohim me zhvillimet e ditës. Shqipëria shpreson të mos ngelet pas vendeve të tjera në procesin e sigurimit të vaksinës kundër COVID-19. Kryeministri Edi Rama deklaroi në një konferencë me gazetarët e cila u zhvillua online për shkak të ndalimit të grumbullimeve se kategoritë e para që do të vaksinohen janë bluzat e bardha, mësuesit dhe policët. Kryeministri gjithashtu la të hapur mundësinë e vaksinimit me disa lloje të vaksinave. Gjatë një konference për shtyp, për kryeministres e arsimit e viskushit dhe ati për indërtimin Arben Ametaj, kryeministri i vendit Edi Rama foli edhe rreth mundësive të mbylljes së shkollave, teksa shifra e infektimeve në vend po njohin rritje. Sipas shefit të qeverisë, ky vendim nuk i përket atij, por Komitetit Teknik Shkencor. Pas të gjitha dhënave dhe ndjekur të gjitha orientimet e autoriteteve shkencore shëndetësore në të gjithë vendet që ne i ndjekim me shumë vëmendje për të mësuar sa më shumë, shkollat nuk konsiderohen një vatër e nxehtë, por një hapësirë që si gjithë hapësirat e tjera kanë patjetër edhe potencialin e tyre të rrezikut. Në vlerësimet e përgjithshme që bëhen lidhur me shkollat, domosdoshmëria për të mbajtur një ekuilibër midis këtij aspekti, pra mbrojtjes drejtpërdrejt dhe mbrojtjes psikologjike të fëmijëve, është në rendin e ditës në këtë vendimmarrje. Kreu i qeverisë bëri apel qytetarëve që të ndërgjegjësohen në mënyrë që të shmangin mbikërkesat në spitale dhe një mbyllje që do të kishte pasoja të rënda në të gjithë aspektet. Do kërkoja edhe ndihmën e të gjithëve ju që më ndiqni së bashku si komunitet, si bashkësi që jetojmë në këtë vend, të shmangim qoftë kalibin e spitaleve në një mbingarkesë që do bënte praktikisht tejet të vështirë trajtimin normal në vazhdimësi të gjitha tyre që janë në nevojë, dhe qoftë mbylljen e përgjithshme. Kryeministri deklaroi se kategoritë e para që do të vaksinohen janë bluzat e bardha, mësuesit dhe policët. Dhe mos e harroni asnjëherë që ne nuk jemi si të tjerët në këtë luftë, se kemi edhe një luftë tjetër që është shumë e madhe dhe ajo, që mira e mira familje t'i kthejmë në shtëpi. Dhe ato mira e mira familje kthehen në shtëpi duke ndërtuar, azën kur mund të zgjedhim të lirë apo të shtrenjtë, jemi në fazën kur po bëjmë çdo përpjekje çdo ditë që në radhë parë të garantojmë që të kemi vaksinën në dispozicion, duke filluar nga vaksinimi i mjekëve, infermierëve, bluzave të bardha, pastaj mësuesit, punës të policisë dhe pastaj gjithë në radhë. Shefi i qeverisë ka komentuar festimin e ditëlindjes së aktorit Beskallaku, ku i pranishëm ishte dhe presidenti Ilir Meta me të shoqen, kryetaren e LSI-s. Rama tha se ajo që ka parë ishte një spektakël i përshtirë. Kuptohet që si të gjithë tjerët kam parë ato që nuk do doja në fakt ta shihja asunë dhe ta shihte asnjë qytetar i këtij vendi. Shembullin më skandaloz të shkeljes ligjit nga presidenti i Republikës, nga zonja e parë dhe nga gjithë çeta e tyre, që në ndërkohë që është shumë e qartë për të gjithë që nuk mund të ketë grumbullime më shumë se 10 persona dhe nuk mund që për më tepër pastaj të bëhen festa e dasma e deri edhe ceremonit e dhimshme mortore me më shumë se sa familjarët,
na shfaqen në një spektakël të pështirë, do thosha. Rama ka kthyer përgjigje edhe kreu të Partisë Demokratike Lulzim Balla, i cili para disa ditësh pati një takim me mësuesit. Rama e quajti këtë takim të atër të bashës me aktorë që shfaqen rreth tij. Është një absurditet i madh që thuhet nga cilido qoftë që e ka thënë që nëse raportohet me Covid hum vend e punës. Ky është një absurd. Një absurd që mund të natyrisht të tingëllojë normal në aktet absurde të teatrit të Lulzim Bashës. Me aktor nuk ndodh, si mund ndodhi? Kush mund ta konceptoj dhe jo më ta besoj që mësusi hum ka vend e punës nëse smuret? Është një marrëzi e madhe. Kryeministri i vendit Edi Rama nuk ka pranuar të jap sqarime në lidhje me raportin e vdekjeve Covid. I pyetur për vdekjet në shtëpi dhe raportimet apo jo të tyre si Covid, Rama e kaloi pyetjen me përgjigjen e zakonshme, ndërsa shtoi se raportimi bazohet në përgjigjësinë e mjekëve. Kryeministri mohoi me forcë ndryshimin e diagnozës për viktimat, ndërsa sërish tha se nga këto akuza përfitojnë ata që bëjnë politikë me vdekjen. Vijon të jetë rënduar situata e COVID-19 në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë konfirmoi një tjetër shifër rekord viktimash. Plot 19 humbje jete nga COVID-19 në 24 orët e fundit, ndërsa janë regjistruar dhe 744 raste të reja pozitive. Ndërsa konfirmohet se në tre spitalet COVID po trajtohen 455 pacientë. 21 janë në terapi intensive, ndërsa 7 pacientë janë të intubuar. Regjistrohet një rekord i ri viktimash në 24 orët e fundit nga COVID-19 në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë konfirmoi se 19 qytetare kanë humbur betejën me këtë virus në 24 orët e fundit. Numër ky më i lartë i regjistruar brenda një dite që nga fillimi i pandemisë në mars. Bëhet me dije se viktimat e shënuara janë 7 qytetarë nga Tirana, 2 qytetarë nga Elbasani, 2 qytetarë nga Saranda, një qytetar nga Librazhdi, një qytetar nga Korça, një nga Pogradeci, Vlora, Durrësi, Kruja, Berati, Shijaku, të moshave 59 vjeç deri në 85 vjeç. Kështu në total numri i viktimave nga COVID-19 në Shqipëri ka shkuar tashmë në 735. Ndërkohë janë kryer në 24 orë 2505 testime, për të cilave 410 janë testime që janë kryer për arsye depistimi, dhe kanë rezultuar pozitiv 744 qytetarë. Rastet pozitive ditore janë identifikuar në këto bashki: 307 raste në Tiranë, 85 raste në Fier, 44 raste në Lushnjë, 39 raste në Kavaj, 34 raste në Elbasan, 33 raste në Shkodër, 32 raste në Durrës, 29 raste në Vlorë, nga 24 raste në Korçë Gjirokastër, 19 raste në Përmet, 14 në Lezhë, 11 në Berat, 8 në Malësi e Madhe, nga 7 raste në Kuçovë Skrapar, nga 6 raste në Matë të Pelenë, nga 5 raste në Mallakastër Pogradec, 4 raste në Kolonë dhe 1 rast në Devollë. Në 24 orët e fundit janë raportuar si të shëruar 436 qytetarë, duke çuar numrin e të shëruarve në 16.666 që nga fillimi i epidemisë. Situata ka vijuar të mbetet në të njëjtin stad në tre spitalet COVID. Ministria e Shëndetësisë deklaroi se aktualisht po trajtohen 455 pacientë, 21 janë në terapi intensive, ndërsa 7 pacientë janë të intubuar. Shqipëria numëron aktualisht 16.899 raste aktive me COVID-19, ndërsa raste pozitive në total janë tashmë 34.300. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka kthyer për rishqyrtim në kuvend ligjin për policinë e shtetit, ndër argumentet kryesore ligjor që rendit kreu i shtetit në dekretin e tij se nëpërmjet këtij ligji krijohet shteg për gjurmimin dhe survejimin e qytetarëve dhe kundërshtarëve politik në funksion të zgjedhjeve të 25 prillit 2021.
Presidenti i vendit Ilir Meta kthe në kuvend ligjin për policinë e shtetit. Në argumentet e presidencës thuhet se ligji krijon hapësirë për të gjurmuar dhe mbikëqyrur çdo kënd përgjatë procesit zgjedhor. Policia e shtetit mund të kishë përdoret për të survejuar kundërshtarët politik të forcës qeverisëse dhe intimiduar qytetarët apo mbështetësit e tyre, thuhet në argumentet e dekretit që ktheu ligjin në kuvend. Kuvendi i Shqipërisë miratoi ligjin në seancën plenare të datës 29/10/2020. Ky ligj me shkresën me numër 2826 ju përcoll Presidentit të Republikës për dekretim dhe shpallje. Presidenti ka konstatuar shkelje të parimit të ndarjes dhe balancimit të pushteteve, duke cënuar privatësinë kushtetuese të prokurisë së përgjithshme dhe prokurisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, bie ndesh me parimet e rëndësishme që shëndrojnë në themelet e shtetit, e së drejtës së përcaktuar nga Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë dhe në Konventën Evropiane për të drejtat e njeriut, që lidhen me garancit për ruajtjen e privatësisë. Rrezikon të kthej policinë e shtetit në një organ që gjurmon qytetarët jashtë një procesi penal dhe kontrollit të organeve të drejtësisë dhe të vërë nën presion qytetarët gjatë fushatës dhe procesit zgjedhor nën urdhrat e vullnetit politik, duke cënuar edhe privatësinë dhe pavarësinë operacionale të saj. Shkakton trajtim të pabarazisë dhe pasiguri për vendin e punës për punonjësit e policisë së shtetit, duke sankcionuar lëvizjet e tyre në pozicione të tjera dhe pamiratim paraprak, me pasojë humbjen e përfitimit që kanë prej statusit të veçantë për shkakim të detyrës. Ishin këto konkluzionet që nxori Presidenti i Republikës Ilir Meta në kthimin e ligjit për policinë e shtetit. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Auland Balla reagon pas dekretit të presidentit Ilir Meta që kthen për rishqyrtim në kuvend ligjin për policinë e shtetit. Sipas Ballës, kreu i shtetit kthen ditën ligjin për policinë, ndërsa natën takohet me shefa policie që i quante të kanabizuar. Presidenti kthen ditën ligjin për policinë e shtetit, ndërsa Ilir Meta takohet natën me shefa policie që i quante të kanabizuar. Ndërsa mes ditës dhe natës shkel ligjin për festa kolektive duke treguar shqiptarve se sa serioz është kur flet për kushtetutën e për ligj, shkruan Balla në reagimin e tij në Twitter. Partia Demokratike ka vijuar me akuzat kundrejt ministres së mbrojtjes Olta Gjaçka se ka përdoru privatisht helikopterin e ministrisë për fushatën e partisë. Vokshi bën me dije se helikopter vajtjardje nga Tirana në Peshkopi kushton plot 10.000 euro. Ish-deputetja demokrate kërkoi dorëheqjen e ministres Olta Gjaçka. Partia Demokratike ka kërkuar sot dorëheqjen e ministres së mbrojtjes Olta Gjaçka, pasi ministra socialiste ka përdorur helikopterin e institucionit për fushatën e Partisë Socialiste në Dibër, ku kostoja minimale është 10.000 euro për një fluturim. Të kërkoj ndjes dhe të jap dorëheqjen, apeloj sot pran ministrisë së mbrojtjes ish deputetja Albana Vokshi. Ditën e premte është bërë me dije një tjetër abuzim nga ana e ministres së mbrojtjes Olta Gjaçka. Një akt abuziv i cili është bërë publik me anë të një videoje, publikuar edhe nga kolegu im Xhemal Gjunkshi ditën e djeshme, ku shihet fare qartë që ministrja e mbrojtjes Olta Gjaçka përdor për qëllime private, për qëllime të fushatës politike të Partisë Socialiste në Dibër dhe helikopterin e Ministrisë së Mbrojtjes. Ju bëj me dije gjithashtu që një udhtim nga Tirana në Peshkopi kushton, pra i kushton buxhetit të shtetit minimalisht 10.000 euro. I vetmi akt normal që mund të bënte sot ministrja e Mbrojtjes Olta Gjaçka duhet ishte firmosja e dorëheqjes së saj pasi t'i kishte kërkuar ndjes qytetarëve shqiptar. Personalisht nuk kam asnjë pritshmëri që ajo do ta bëj këtë, pasi ajo sot mendon që është mbuluar, është mbrojtur nga shefi i saj Edi Rama, i cili njihet jo vetëm në Shqipëri, po njihet ndërkombëtarisht për mendësinë e tij të abuzimit me fondet e buxhetit të shtetit, duke i shpërdoruar për luksin e shfrenuar apo për ratim personale apo për charterat privat të cilat i paguan me taksat e qytetarëve shqiptar.
Kryetaria e LSI-s Monika Kremadhi në një bisedë me gazetarët duke folur për zgjedhjet brenda Lëvizjes Socialiste për Integrim, shpjegoi dhe ato çfarë do të ndodhë me konventën e 5 vjetorit dhe qëndrimin e kësaj force politike përballë Partisë Demokratike dhe Opozitës së Bashkuar. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kremadhi në një takim me gazetarët bashkë me kryetaren e Komisionit Qendror Zgjedhor në LSI Silva Caka dhe sekretaren organizative në LSI Eriona Biça foli mbi procesin zgjedhor të 21 nëntorit brenda forcës politike që drejton dhe rizgjedhjen e saj në krye të LSI-së. Kryemadhi tha se ka pasur një pjesëmarrje të madhe të emigrantëve jashtë vendit dhe kjo sipas saj është një tregues që i paraprin zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit. Entuziazm është pjesëmarrja goxha e madhe edhe të votuesve që janë jashtë Shqipërisë, sidomos në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Angli, në Greqi, në Itali, në Gjermani, ku kjo është një paraprirje, kjo është një situatë e cila i paraprin votimeve të 25 prillit për sa i përket kthimit të shqiptarëve dhe për të bërë pjesë e procesit zgjedhor të zgjedhjeve të 25 prillit. Ndërkaq, ajo është ndalur dhe te pozicioni i LSI-s në marrëdhënie me opozitën sa i përket koalicioneve në zgjedhjet e ardhshme parlamentare të 25 prillit, duke theksuar se është i patjetërsueshëm dhe shumë i qartë. Ajo tha se opozita është e bashkuar me qëndrimet politike dhe prerazi theksoi se taktikat e rilindjes s'kanë çdim në qëndrimin e tyre. Të gjitha taktikat elektorale që mundohen që të përdoren në mënyra nga më të ndryshmet nga rilindja nuk është se kanë çdim në qëndrimet tona politike, qoftë Lëvizje Socialiste për Integrim, qoftë Partisë Demokratike apo dhe të shumë strukturave partive të tjera politike. Ajo që është e rëndësishme është që sot më shumë se kur e gjithë opozita është dhe do të jetë pranë qytetarëve dhe mbështetësve të saj. Ajo që është e rëndësishme që më lejoni që ta theksoj është që pozicionimi i qartë i frontit opozitar, por i Lëvizjes Socialiste për Integrim në marrëdhënie me opozitën është shumë i qartë dhe është i patjetërsueshëm në 25 prill. Kryemadhi ndër të tjera deklaroi se nuk ka pasur urim nga bashkëshorti i saj presidenti Ilir Meta pas konfirmimit në detyrë në krye të kësaj force politike, por shtoi se ai ka qenë shumë i lumtur që ka vendosur maskën dhe për këtë i ka dërguar edhe një foto. Besoj se ka qenë shumë kurioz të di për pjesëmarrjen, sepse ai nuk ka qenë në Shqipëri atë ditë, ka qenë në Dibër të Madhe dhe në Maqedoni, në manastir, për shkak të një aktiviteti që ka patur, por ajo që vetëm për një gjë ka qenë shumë i lumtur që unë kam vendosur maskën në procesin e votimit. Për këtë ka qenë një nga arritjet e tij të drejtë për drejta, por i thash që më detyroi antarja e Lëvizjes Rinore për Integrim, e cila më tha nëse ti nuk vendos maskën, nuk ke mundësi të votosh, pra të hiqet e drejta e votimit. Pas vendimit të Komitetit të Ekspertëve për të lejuar seancën parlamentare të kuvendit, nën kryetari i LSI-s Petrit Vasili ka reaguar duke cilësuar një veprim pa logjik shkencore në një kohë që grumbullimet mbi 10 persona nuk lejohen. Sipas Vasilit, ata thjesht marrin urdhrin e qeverisë dhe të partisë në mëngjes dhe e kthejnë në urdhrin e Komitetit të Ekspertëve. Nën kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili ka kritikuar së fundmi vendimin e Komitetit të Ekspertëve për të lejuar seancën parlamentare të sejntes në kuvend dhe nga ana tjetër për të mbajtur ende mbyllur universitetet. Vasili e cilëson si pa logjik shkencore vendimin e hapjes së kuvendit ndërkohë që nuk lejohen me urdhër grumbullimet mbi 10 veta. Komiteti ekspertëve i partisë mbyll universitetet dhe hap parlamentin. Dje Komiteti ekspertëve vendosi që universitetet të vazhdojnë online pa afat sepse situata ishte rënduar. Sot po e njëjti Komitet ekspertësh lejon parlamentit të bëjë seancën plenare. Kur parlamenti pezulloi seancat ditë më parë në 16 nëntor, rastet ishin 602 dhe humbjet e jetës ishin 8 raste. Ndërsa sot rastet janë mjaft më shumë, rreth 800 raste dhe humbjet e jetës 19, pra dy herë ca më e lartë. Pra rritja është realisht kritike dhe e rëndë. Rritja 25% e rasteve të reja epidemiologjikisht, fakt i rënd dhe i pakalueshëm dhe vdekjet rriten me mbi 200%. Çfarë argumente shkencore dhe teknike përdor ky komitet ekspertësh? Asnjë argument, zero logjik shkencore, zero analizë objektive dhe të paanshme. Thjesht marrin urdhrin e qeverisë të partisë dëmgjes dhe e kthejnë urdhrin e komitetit të ekspertëve, shkruan Petrit Vasili në një postim në Facebook.
Greva 24 orëshe e doganierve të palës greke në Kakavi ka shtuar radhët e gjata në dalje të vendit. Automjetet e transportit të mallrave janë në pritje të kufirit për të kaluar pasi nuk përfshihen në kategoritë që do të lejohet të kalojnë. Ndërsa në pjesën shqiptare nuk ka asnjë makinë në pritje, deri më tani kanë kaluar drejt Greqisë 120 këmbësor, ndërsa nga Greqia në Shqipëri 34 këmbësor. Griva 24 orëshe e doganierve të palës greke në Kakavi e nisur ditën e sotme ka shkaktuar rallë të gjata në pjesën greke të Kakavijës automjeteve të transportit të madhrave, ndërsa në pjesën shqiptare nuk ka asnjë makinë në pritje. Deri më tani kanë kaluar drejt Greqisë 120 kombësor, ndërsa nga Greqia në Shqipëri 34 kombësor. Greva po zhvillohet për shkak se punonjësit e palës greke kërkojnë rritje page, pagesën e orëve shtesë, si dhe plotësim të kushteve të punës. Kakavia do të jetë mbyllur nga sot 24 nëntor, duke nisur nga ora 07 deri në 25 nëntor në orën 07 në orën lokale të Greqisë. Në këtë harë kohor nuk do të lejohet të kalojë automjete si motorçikleta, autovetura, furgon të transportit qytetar dhe kamionet që transportojnë madhra. Përjashtim do të ketë vetëm për udhëtarët kombësor, kamionet që transportojnë madhra ushqimore që ruhen në kushte frigoriferike, kamionet që transformojnë kafshët e gjalla dhe automjetet me raste urgjence shëndetësore apo raste vdekjesh. Pezullohen nga detyra 5 punonjës policie në qarkun e Beratit për shkak se nuk kanë zbatuar detyrën për kontrollin e territorit me qëllim parandalimin e kultivimit të kanabisit. Sipas burimeve të pezulluar janë shefi komisariatit të Skraparit, shefi stacionit policor të Poliçanit, një inspektor zone dhe dy efektiv. Janë pezulluar sot nga detyra shefi stacionit policor në Poliçan dhe shefi komisariatit të Skraparit, një inspektor i zonës dhe dy efektiv policie. Pezullimi ka ndodhur disa ditë më parë dhe është edhe arsyeja e dushit të ftohtë që ministri i Brendshëm Sander Dhesha i bëri një ditë më parë shefave të policisë në Berat. Arsyeja e pezullimit lidhet me gjendjen e disa parcelave të kanabisit në zonë, të cilat sipas burimeve nuk janë pikasur nga policia. Hetimi disiplinor tashmë ka nisur, ndërsa ministri dje kritikoi punën e komisariatit të Skraparit në lidhje me luftën kundër kanabisit. Këto shkarkime ishin të paralajmëruara pasi ministri i Brendshëm Sander Dheshaj ka pasur kritika për punën e bërë nga komisariati i Skraparit në luftën kundër kanabisit. Ai tha se në këtë zonë ka pasur një shtim të parcelave me kanabis dhe ky problem është evidentuar nga policia e shtetit dhe jo komisariati i Skraparit. Dheshaj theksoi se ka pasur efektiv të implikuar, duke nënkuptuar se do të ketë masa ndëshkuese. Spa ka marrë në pyetje Klevisallën, një nga personat që mori pjesë në ekzekutimin e dy vëllezërve Besimir dhe Viktor Haxhia. Seanca për marrje në pyetje të Allës dje nga prokurorët që po drejtojnë hetimet për vrasjen e dy fisht konsiston në ballafaqimin e rezultateve të deritanishme me dëshmin e Allës, i cili ka marrë statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë. Spak ka marrë në pyetje Klevisallën, një nga personat që mori pjesë në ekzekutimin e dy vëllezërve Haxhia, ngjarja e ndodhur në prill të këtij viti në Durrës. Seanca për marrje në pyetje të Allës dje nga prokurorët që po drejtojnë hetimet e vrasjes së dy fisht konsiston në ballafaqimin e rezultateve të deritanishme të dëshmisë së Allës, i cili ka marrë statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë. Dëshmia e tij hodhi dritë mbi dy vrasjet e dy fishta të ndodhura në Durrës në mars dhe në prill në një shtull të Durrësit. Pas dëshmisë së Allës, policia arrestoi dhe shpalli në kërkim Talo Çelën dhe Nuredin Dumanin, të dyshuar si të përfshirë në të dyja këto ngjarje. Klevisalla është një ndër të fundit e listës e atyre që pasi është zbuluar si autori një krimi, merr vendimin për të bashkëpunuar me drejtësinë, duke shmangur të paktën një dënim të rënd, e sidomos kur është vetëm 22 vjeç. Gjykata e posaçme e apelit ka shtyrë për herë të dytë procesin gjyqësor ndaj Arben Çekajt, i akuzuari për 613 kg kokainë që u kapën brenda kontenierve me banane në portin e Durrësit. Shkak për shtyrjen e gjyqit është bërë mungesa avokatit të Donaldo Lushajt, Artan Jaha. Mësohet se në sallë ishin dhe përfaqësues të ambasadës amerikane, të cilët siç duket janë mbledhur për të monitoruar procesin. Për shkak të shtyrjes, seanca e radhës tashmë është lënë për datën 7 dhjetor.
Shtyhet për të dytën herë në gjykatën e posaçme të apelit procesi ndaj Arbër Çekaj dhe akuzuar për 618 kg kokainë të gjetura në portin e Durrësit. Shkak për shtyrjen e seancës së sotme u bë mungesa e avokatit të mbrojtës të Donald Lushajt, Artan Jehaj. Seanca e radhës u la për në 7:10 orë, ndërsa procesi monitorohej nga përfaqësues të ambasadës amerikane. Arbër Çekaj, Donald Lushajt dhe Armando Pezaku u dënuan nga gjykata e shkallës së parë me 36.8 vite burg, vendim që u apelua nga mbrojtja, të cilët kërkojnë pafajsi për të tretë pandehurit. Me 15 shtator, gjykata e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit dënoi me 21 vite burg Arbër Çekajn, pronarin e kompanisë Arbi Garden, në kontenjerët e së cilës bashkë me bananet u zbuluan nga policia 613 kg kokainë në shkurt të vitit 2018. Në bazë të nenit 46 fraksioni të Kodit të Procedurës Penale, i ulet me 1/3 e dënimit dhe dënohet me 14 vite burg. Çekaj u shpa fajtor për kryerjen e veprave penale, trafikimin narkotikëve, grupi strukturuar kriminal dhe kryerja e veprave penale nga organizatë kriminale dhe grupi strukturuar kriminal. Gjatë gjykimit, nuk u paraqit asnjë provë direkte që të lidhte pandehurin Arbër Çekaj me këtë vepër. Në gjykim nuk u paraqit asnjë provë shkresore, provë materiale apo dëshmitar okular që të provojnë këtë akuzë ndaj të pandehurit. Në analizë të provave të paraqitura nga anë organit të akuzës, çmohet se niveli i shkallës së të provuarit të akuzës së trafikimit të narkotikëve dhe grupit të strukturuar kriminal ndaj të pandehurit është inekzistent, thuhet më tej në dokumentin e ankimit. Islam Ylkaj është dënuar me 30 vite burg për vrasjen e shokut të tij. Myrta e vrau Haki Baçinozin tek liçeni më 16 mars 2019 te kodrat e liçenit. Ai është faqur i penduar në gjykatë. Myrta e vrau shokun e tij për një shumë prej 45.000 eurosh që ja kishte borx viktimës. Në seancën e shkuar para një muaj, organi akuzës kërkoi 35 vite burg. Për trupi gjykuese uli dënimi në 30 vjet heqje lirie. Gjykata e Tiranës ka vendosur të dënojë me 30 vite burg Islam Mylkaj, personin që ekzekutoi me disa plumba shokun e tij Haxhi Baçinozin. Një muaj më parë prokuroria kishte lexuar pretencën ndaj këtij të pandehuri, duke kërkuar dënimin e tij me 35 vite burg, por në dhënien e vendimit trupi gjykues është ulur me 5 vite, duke dënuar Mylkaj me 30 vite heqje lirie. Mylkaj një vit më parë vrau shokun e tij Haxhi Baçinozin tek parku i liçenit, ndërsa ngjarje e rënd ndodhi për një borx financiar për 45.000 euro që Baçinozi ja kishte dhënë ish-miku të tij Islam Mylkajt. Ky borx është bërë shkak i përplasjes fizike dhe më pas vrasjes së Baçinozit nga Mylkaj. Nga materialet që ndodhen në dosje flitet se dy ish-mish nga Mallakastra, Mylka dhe Baçinozi, janë shkëmbyer në një nga shetitorit e liçenit artificial, ku mes tyre ka pasur një debat. Baçinozi i kishte kërkuar sasinë eurove dhe më pas dy ish-mish janë përplasur fizikisht, duke bërë që Mylka i të nxjerrë armën nga brezi dhe të qëllojë Baçinozin plot 4 herë duke lënë të vdekur në vend. Islam Mylkaj mundi të largohej me shpejtësi nga vendngjarja, por më pas u vetërzua në polici. Policia ka arrestuar një 24 vjeçar nga qyteti Kavajës, i cili akuzohet se ka kërcënuar me vrasje një inspektor krimesh dhe familjarët e tij me anë të mesazheve nëpërmjet profileve fallco në rrjetet sociale. Pas 6 muajsh hetimi është finalizuar operacioni kërcënimi dhe në pranga ka rënë Ardit Saraçi, 24 vjeç banues në Gos Kavaj, i cili ishte me precedent të mëparshëm penal. Ngacmonte dhe kërcënonte një punonjës policie për shkak të detyrës dhe në këtë mënyrë është arrestuar një 24 vjeçar nga Kavaja. Përmes profileve false në rrjetet sociale, i riu me inicialet AS, banues në Gos, kërcënonte vazhdimisht jo vetëm efektivin, por edhe familjen e tij. Shtetasi me inicialet AS kishte një numër të lartë profilesh falso, njofton më tej policia. Autori i arrestuar është Arti Saraçi, i cili ka kërcënuar një inspektor krimesh në Kavaj, pasi ky ka marr pjesë në kontrollin e banesës dhe arrestimin e tij në vitin 2019 për posedim lëndësh narkotike dhe armbajtje pa leje. Përmes mesazheve në rrjetet sociale, 24 vjeçari akuzonte punonjësin e policisë për arrestim. Pas një hetimi 6 mujor, duke vlerësuar maksimalisht situatën kriminale të krijuar, njësia e hetimit të krimeve kibernetike ka kryer hetim të plotë në lidhje me kallëzimin e marrë nga një punonjës policie, i cili ndihej i kërcënuar në rrjetet sociale për shkak të detyrës nga një shtetësi i panjohur.
Sipas kryerjes së hetimeve, njësia C për hetimin e krimeve kibernetike në bashkëpunim me prokurinë e rrethit gjyqësor Kavaj ka ekzekutuar vendimin e gjykatës së shkallës së parë të rrethit gjyqësor Kavaj për masën e sigurisë arrest në burg për shtetasin me inicialet AS, 24 vjeç banues në Gos Kavaj, me precedent të mëparshëm kriminal pasi dyshohet se ka konsumuar veprën penale, falsifikim kompjuterik dhe kanosje për shkak të detyrës. Operacioni Forca e Ligjit i dërgon formularin e vetë deklarimit të pasurisë tre personave në Tiranë të dënuar më parë për vrasje, tentativë vrasje dhe vjedhje me dhunë në bashkëpunim. Bëhet fjalë për shtetasit Fabion Lamja, Fation Kodra dhe Erland Markola. Fabion Lamja, banues në Tiranë, i dënuar për veprën penale vrasje në rrethana të tjera cilësuese, e mbetur në tentativë. Fation Kodra, banues në Tiranë, i dënuar për veprën penale vrasje me dashje në lidhje me një krim tjetër. Erland Markola, banues në Tiranë, i dënuar për veprën penale vjedhje me dhunë e kryer në bashkëpunim. Këta individ si subjekti ligjit special do t'u përgjigje me shkrim brenda 48 orësh. Të gjitha pyetjeve të OFL-s dhe më pas përgjigjet e marra do t'i dërgohen SPAK-ut për veprime të mëtejshme. Do të ecim me të tjera informacione. I arrestuar i pari speciale Salih Mustafa ka vazhduar paraburgimin në dhomat e specializuara në Hagë dhe për 2 muaj të ardhshëm. Këtë ka bërë të ditur gjyqtari procedurës paraprake përmes njoftimi zyrtar. Mustafa, që së fundmi ka qenë zyrtar i lartë në Drejtorinë e Inteligjencës dhe Sigurisë në Ministrinë e Mbrojtjes, u arestua më 24 shtator në shtëpinë e tij në Prishtinë pasi ju konfirmua akt akuzë mbi dyshimet për krime lufte. Gjykatësi i procedurës paraprake në dhomat e specializuar në Hagë, Nikolas Gulju, refuzoi kërkesën e mbrojtjes për lirimin me kushte ish-prori të lartë të ushtrisë qelimtare të Kosovës, Salih Mustafa. Në vendimin e publikuar në faqen e dhomave të specializuara, ndër arsyet e refuzimit përmendet pozicioni i Mustafës brenda aparatit të sigurisë dhe inteligjencës së Kosovës, që siguron atë qasjen e informacione dhe burime që do lehtësojnë çdo përpjekje për të ikur. Pengojnë procedurat përmes ndërhyrjes në viktima dhe dëshmitar, ose të kryejë krime të mëtejshme. Mustafa, që së fundi ka qenë zyrtar i lartë në Drejtorinë e Inteligjencës dhe Sigurimit të Ministrisë së Mbrojtjes, u arrestua më 24 shtator në shtëpinë e tij në Prishtinë, pasi ju konfirmuan akt akuza mbi dyshimet për krime lufte, përfshirë këtu veprat penale si ndalim arbitrar, trajtim mizor, torturë dhe vrasje të palishme. Arrestimi i Mustafës ishte i pari që nga themelimi i dhomave të specializuar të zyrës të prokurorit të specializuar, që njihen edhe si gjykata speciale, në vitin 2015. Në sallën e gjyqit, ai u vetë deklarua i pafajshëm për akuzat e ngritura ndaj tij. 10 viktima dhe 609 raste të reja pozitive shbilanci COVID-19 në Kosovë. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike përditësoi të dhënat e fundit për 24 orë, ndërsa konfirmoi se edhe 350 qytetarë janë shëruar plotësisht nga virusi. Kosova vijon të mbetet në të njëjtën situatë të COVID-19. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike gjatë përditësimit të dhënave konfirmoi se në 24 orë 13 qytetarë të infektuar të grup moshës 57 deri në 83 vjeç e kanë humbur betejën me virusin, duke çuar kështu numrin total të viktimave në 939 që prej fillimit të epidemisë. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 1590 testime për persona të dyshuar të prekur dhe kanë rezultuar pozitiv mbartës të virusit SARS-CoV-2 609 qytetarë. Vatra më e nxehtë e infeksionit ka vijuar të mbetet komuna e Prishtinës, ku në 24 orë ka regjistruar 276 raste pozitive me COVID-19, duke u ndjekur dhe nga komuna e Mitrovicës me 53 raste të reja. Tashmë Kosova ka në total 35.529 raste pozitive, ndërkohë që janë testuar në total
134.318 persona të dyshuar në virusin SARS-CoV-2. Ndërsa raste aktive, Kosova ka aktualisht 12.864. Gjatë 24 orëve të fundit janë raportuar si të shëruar plotësisht nga virusi edhe 350 pacient, duke çuar në 21.746 numrin total të të shëruarve që prej fillimit e epidemisë. Do të ecim të tjera informacione do të vijojmë me lajmet nga bota. Zvicra duket se po shënon një trend në ulje të kurbës së infeksionit. Zyra Federale e Shëndetit Publik në përditësimin e të dhënave raportoi 142 viktima të regjistruara nga COVID-19 në 24 orët e fundit. Ndërsa janë kryer rreth 22.479 testime për persona të dyshuar të prekur dhe kanë rezultuar pozitiv 4.241 raste të reja. Pra trendi aktualisht është në mënyrë të qartë në rënje. Si pas statistikave të fundit shkalla mesatare rezultateve pozitive, në 7 ditët e fundit aktualisht është 21.5%, që do të thotë se nga 100 teste mesatarisht, 21 teste ishin pozitive. Dërsa kantonet kanë raportuar se aktualisht 3.659 persona janë duke u trajtuar në spitale për COVID-19. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe bashkë më takofshim.